kemi një ministër të brendshëm të qeverisë, i cili llogaritej si ministri më i suksesshëm, dhe zoti Tahiri, i cili është po përballet me drejtësinë, arrest me burg, dalin nga burgu etj etj, dhe tashmë është bërë shumë qartë. Po vjen nga futur burgat tani mos se. Edhe njëri, është aksion, ai është unë flas nga pamja politike. Ai aksion ligjor. Flas nga pamja politike, zhej, dhe është pranuar kryeministri vetëm pas zgjedhjeve ka pranuar që këtu është këtu kanabizimi është bërë etj etj, që mos hyjmë tani me radhë, mos të përsërisim këtë gjë. Nga ana tjetër, kemi çështjen e zotit Xhafaj, i cili sot më duket pavarësisht faktit që dorëqja është një çështje në dorë të tij, pra nuk është opozita nuk ka dhënë ndonjë fakt që ai ka shkelur ligjin. Do të jemi të qartë me këtë pjesë. Është një çështje. Ta nuk beson ke akuza e babait. Nuk kemi fakte. Ke audio përgjimi, nuk është fakt. Shiko, ai është një fakt që duhet ta nga pamja penale duhet ta vërtetoj drejtësia. Un po them që nuk kemi ne sot fakte të cilat na bëjnë të besojmë që ministri i brendshëm ka shkelur ligjin. Por moralisht ministri i brendshëm ka rënë në një farë mënyrë, sepse i ka po moralisht po flasim. Moralisht kjo varet nga standardi evropian që tha Froku, me standardi evropian ministri i dhjep dorëqen se i gjejnë probleme me doktoraturën, e kupton? Ne nuk kemi në standard, se po tishim në standard dhe duke shëtë në dorëqen, mund të jemi në dorëqen vazhdimisht ministra. A i zdo me edhe në dorëqen, por e shumë i dobut se qishtë në fillim. Pra, atë tjetër, kemi një kryeministër që ta mbaroj zhej. Jo, kemi një kryeministër do të fusë kamën. Po ta mbaroj arsyetimin, të lutem. Pra ne kemi një kryeministër i cili pavarësisht kësaj, pavarësisht se ka fituar zgjedhjet, nuk ka hyrë ende në zyrë për qeverisur. Pra nuk kemi ende një kryeministër që po qeveris, që po përpiqet të mbajë ato e kemi ende duke në mbrojtje kryeministrin, duke mbrojtur ministrin e kaluar, duke mbrojtur ministrin aktual, duke dhënë llogari etj etj, po për qeverisur nuk e shohim qeveris. Pra në kjo pikpamje nuk e di çfarë kërkojmë nga se di çfarë mund kërkonim nga opozita tjetër. Aeroporti i Vlorës do jetë më i madh se Rinasit, do konkurrojë Rinasit.